E pas kalendarit historik të dashur shikues, tani është koha për bisedën në studio. Të flasim për jetën e organizatave jo qeveritare Avonet dhe me mua në studio është drejtori ekzekutiv Zotri Kenan Gashi. Përshëndetje i nderuar, mirë se ke ardhur. Mirë se u gjetëm, faleminderit. Faleminderit edhe juve për prezencën. Pak e bëra një hyrje për juve për jetën e organizatave jo qeveritare Avonet. Mund na flisni më shumë rreth kësaj fillimisht dhe më pas dalim tek aktivitetet e ndryshme që ju i organizoni. Faleminderit shumë për ftesën. Natyrisht rrjeti organizative qeveritare Avonet është themeluar vitet të para të pasluftës dhe është angazhuar në monitorimin të institucioneve komunale, në këtë rast të komunës së Ferizojt, po pas shumë aktivitete të zhvilluara në komunën e Ferizojt dhe vullnetarët, aktivistat brenda organizatës kemi shtrirë aktivitetet edhe në komuna tjera, duke i monitoruar edhe institucione tjera që janë gjykatat, institucione që shtrihen në për regjone, siç është policia, prokuroria, e shumë institucione tjera që kanë qenë varësa apo përfaqësues të ministrive ndryshme, apo që përfaqësojnë, apo që duhet janë në për komunat të Republikës Kosovës. Ne kemi monitoruar bordet e drejtorëve sepse ka qenë njëra prej organeve më të rëndësishme, por pastaj me fillimin, me angazhimin. Por dua të falenderoj NDI-n sepse ka qenë njëra prej iniciatorëve të parë sepse ne si rrjet për me funksionu dhe vazhdimësinë jemi zgjeruar dhe kemi shtrirë aktivitetet tona që aktualisht monitorojmë 7 komuna dhe monitorojmë 5 komuna, 5 ministritë në kodër të Republikës Kosovës, kemi angazhime të numër të madh të trive dhe kjo është një histori shumë e shkurtë. Them drejtën, aktivistat e tonë, përfaqësues dhe ish drejtorat kanë përfaqësuar me një dëshëm rrjetin organizator, saqë një besim është krijuar edhe me aktivitetet që tashmë Avonet gëzon një autoritet si në komunitet, por ashtu edhe tek institucionet për besueshmërinë e tyre. Keni qenë prej fillimit të formimit të rrjetit organizatave apo jeni inkuadruar më vonë? Ne kemi qenë prej ditëve të para, siç thuhet në popull, dhe kemi qenë si aktivista, por pas shumë kohëve ne kemi futur në struktura, për fat mirë përfaqësoj Avonetit, është në pozitën e drejtorit të Avonetit, por është një gjë që me nostalgji ka njerë flet dhe është dëshirë e madhe për me fol për aktivistat e Avonetit dhe natyrisht janë shumë ndonjëherë rrit kurreshtja që kur ti përmlas një numër të madh del një numër i madh të trive dhe trejave që tash përfaqësojnë dhe punojnë në institucionet në nivelit të vendit, po ashtu dhe nivelit ndërkombëtar. Sigurisht e pas parasysh që keni shtrirje në 7 komuna, siç e cekët edhe ju. Sa ka qenë e vështirë më inkuadru ndoshta shoqata të ndryshme, organizata të ndryshme në këtë rrjet, të marr parasysh ndoshta shumë shpesh hasim në atë mosbesimin e pak që i kemi ndaj një organizate të ndryshme. Pa marr parasysh çfarë është ajo. Them drejtën, shumë herët ka lëvizur edhe kanë ndryshuar politikat tek shoqëria civile, tek organizatat qeveritare, por ka qenë një angazhim shumë i madh i përkushtimeve dhe motjen së besimit të qytetarët. Ne gjithmonë kemi qenë të lidhur me qytetarët dhe vazhdimsi kemi punuar për qytetarët dhe i munduar që problemet e tyre t'i adresojmë tek institucionet dhe tek përfaqësuesit e punës, siç janë këtë rast asamblesë dhe deputetët, por natyrisht ne jemi munduar që t'i përfaqësojmë në nivel institucional. Dhe për fat kjo na ka mbajtur dhe na ka mbajtur të gjallë, siç thuhet në popull kjo thënia, dhe për fat gëzojmë. Ne shpeshherë kemi zgjeruar partneritete me organizata ndryshme dhe kemi lidhur bashkëpunime për projekte të ndryshme apo për programe të ndryshme, si në nivel lokal, po ashtu dhe nivel kombëtar, dhe këtë e ka rritur dhe ka funksionalizuar sa më mirë të realizimit të projekteve tona, por shpesh herë kjo ka tingluar pozitiv për qytetarët dhe ka qenë domosdoshme për të realizuar kërkesat e qytetarëve dhe një partneritetet ekzistojnë dhe vazhdojnë të ekzistojnë në raport me Avonetin. Cilat janë ato problemet kryesore që qytetarët ndoshta jeni ju të parë që adresuan tek ju? Komunën e juaj edhe në nivel më të gjerë. Them drejtën që dua të ndaj një përvojë
një prej politikave të rritë të organizatave qytetarëve net është që çdo herë të jemi afër qytetarëve dhe të jemi afër problematikës së qytetarëve. Nuk mund të mirësh me një problematikë që nuk mund të ndjas një dikaster apo asnjë ministër apo ndonjë numër të madh të ministrave mund të dinë problemet e qytetarëve, por shpeshherë ne kontaktojmë, vizitojmë zonat, vendet rurale, këtë rast fshatra, bashkitë dhe identifikojmë problemet që ata ballafaqojnë. Kemi pas raste kur nuk është përgjegjësia e institucionit komunal, por është një përgjegjësi e nivelit qendror dhe shpeshherë u desh që të adresohet tek ministrat. Ne e dimë që këtu ndoshta vetë qytetarët keq kuptojnë në këtë rast, ndoshta nuk janë shumë të mirë të informuar. Ne kemi probleme të shumta rreth përgjegjësisë dhe adresimit tek problemet në nivel institucional, domthonë shumë qytetarë mendojnë që komunat i takojnë përgjegjësia e çdo problematike që ata ballafaqojnë, por shpeshherë ato problematiket janë të një ministrie të përkohshme dhe nuk janë të një institucioni lokal. Për shembull, nëse ne themi është një hap një fabrikë, nuk i ka problematikën ai institucioni komunal, nuk është problemi te institucioni komunal nëse ai bën një ndotje apo thënë një rregull, po ai ka përkohës ndoshta i takon një përgjegjësi të një ministri përkohshme. Për shembull, kemi pas raste të shumta rreth ndotjes së mjedisit, kur disa prej fabrikave apo hapjet të fabrikave kanë shpesh shqetësim qytetar që ata po bëjnë ndotje. Dhe problematika më e madhe është që ata nuk mund të shkojnë te një ministër apo nuk mund të adresojnë një problem të tyre në nivel qendror. U desht ne si organizat të intervenojmë apo të ndërmjetësojmë dhe të zgjidhim këtë problem, sepse niveli nuk ka qenë nivelit komunal, por ka qenë nivelit qendror. Ne e dimë kanë që bashkëpunimi interinstitucional nuk ekziston dhe për fat kanë mbetet ai problem në mëshirën e kozë apo them popullit në mëshirën e Zotit. Dhe ne kemi qenë një promotor. Kemi pas raste kur as ministrit, as ministrat, as drejtorat e departamentit nuk i kanë marrë parasysh kërkesat e tona. Ne kemi shfrytzuar si alternativë komisionet parlamentare, që është dhe përgjithësisht që është një prej mekanizmave të rëndësishëm dhe që një përgjithësi, dhe kemi pasur raste kur kemi ngritur pyetje parlamentare në Parlamentin e Kosovës edhe si edhe në komisionet parlamentare. Është një hallk sinqeror që ne i adresojmë problemet. Them drejtën, ne nuk ngrismi problematikën një herë pa adresuar tek institucioni, sepse ne komunikojmë me zyrtarët, pastaj nëse ata nuk pranojnë me përmirësuar apo me qenë afër qytetarit, ne shfrytëzojmë opinionin publik, këtë rast deklaratat, mediat dhe kanalet tjera të cilat janë në rrugën për të cilën duhet me bë publike. Këtu janë njëra prej çështjeve që ne adresojmë dhe ne lëvizmi karshi problematikës së qytetarëve. Përveç aktiviteteve që bëni shumë aktivitete, kom pas fundit që keni bërë dhe trajnimin për gastronomi apo kuzhinë, do të flasim për këto më vonë, po deshta me të pyet këto problemet kur adresohen tek ju, vijnë individual apo qytetarët në grup? Duhet të tregoj një model. Ne dy herë në vit takojmë qytetarët në vizitë rurale në numër të madh. Edhe vizitojmë të gjitha fshatrat. Jo vetëm në komunën e Frezoj, por shumë komuna të tjera dhe mirëmi me problematikën e tyre. Ne kur i takojmë përfaqësues të fshatrave, kur takojmë përfaqësues me të cilët ballafaqohen problematikat e tyre, dhe kështu është ndo mesazh, domthonë avoniti është në çdo vend, në çdo lokalitet. Aktivistat e tonë gjithar ballafaqohen në të ditë 24 orë ashtu me kontakte të qytetarëve dhe problemet, sepse nuk është kanë vetëm problemi qytetarët që ju mungon rruga, uji apo rryma apo elementare, por kemi problematika të shumta. Për shembull, ne kemi pasur rastin kur ish ministri ka shfuqizuar një marrë tregtare me ndikim politik apo me ndikim të një presioni të tij karshi një anshmërisë të një kompanijës vetëm për t'ja ndalur një marrë tregtare, dhe ne një biznes o adresuar tek ne dhe ka qenë një tematikë shumë delikate, domethënë trajtoi një temë të fundit që ka qenë, edhe ai ju ka marrë një marrë tregtare që për fat keq ai ka punu me vite të tëra. Dhe
një ministre me të cilën një papërgjësi e saj ka shfuqizuar një marrë drejtor duke mos marrë parasysh argumentet dhe faktet. Ne jemi ballavaçuar me vitet e tëra, duke kërkuar përgjësi, duke kërkuar hetem dhe prap më në fond presioni dhe angazhimi jonë direkt ju ka rikthy marka tregtare. Pra mendoni jo që sa biznese ballavaçohen me probleme të tilla. Por ne mirë me problematikat të cilat qytetarët apo bizneset shfaqin ndaj zyrtarëve të tjerë, si ato kës, si inspektoratit të punës, dhe shumë tematika, domthonë nuk e trajtojmë vetëm një fushëtari. Sa duhet me qenë shumë i guximshëm këtë rast me u përballë me disa probleme kaq mëdha siç është ministria në këtë rast ose ATK-ja disa tillë. Sa ndoshta keni motiv për me mundu me i zgjedh këto raste, se shumë shpesh shumë persona nëse dojnë me zgjedhë raste të tilla ndoshta e konsiderojnë automatikisht si rast i humbur. Ku e gjeni motivin që ndoshta mund të fitohet një rast i tillë? Në kodër të rritit të organizatave qytetare kemi disa prej programeve tona dhe për programet tona është sektori për ndihma juridike, sektori që mirë me edukim mjedisor, parandalim të dukurive negative, arsimim, shëndetësi, rini. Dhe ne kemi një model të punës, sepse aty askush nuk ka ardhur për të fituar në organizat, apo për të marrur para vetëm ashtu, edhe pa aty çdo aktivitet dhe çdo angazhim bëhet në vullnetare dhe mbështetet ashtu siç duhet të jetë për një vullnetarizëm. Dhe ne avoneti kemi konsideruar gjithashtu si një mekanizëm më të mirë për të zhvilluar dhe për krahur qytetarët dhe ata që kanë nevojë. Dhe kjo është njëra prej vullnetit dhe guximit që kemi ne, askush mund ta bëjë me gjerë se ti ke marrë apo ke dhënë, po ne punojmë në mënyrë. Kjo është mira kur i ke ndërgjegjjen e pastërt dhe mund të punosh deri në fund. Edhe për këtë arsye ne u drejtojmë çdo kujt, dhe për këtë arsye ne ja thojmë çdo kujt dhe asnjëherë nuk ndalemi. Shumë lehtë shumë dalemi në qytet, shumë ku pas ku lëvizme dhe nuk kemi probleme të tilla, por kemi edhe kërcënime. Ne personalisht mua dhe shumë aktivizatorë kemi pas kërcënime të jashtëzakonshme, ndoshta edhe me jetë. Kanë qenë, po, i keni paraqit tikon këto kërcënime? Natyrisht ne i paraqismi tek policia e Kosovës dhe te prokuroria, por nuk kemi pasur raste kur që ata dhe ato kanë qëndruar pas asaj kërcënime dhe kanë pa që ne nuk frikohemi dhe nuk tolerohemi nga një adresim të një problemi në nivel vendi, apo në nivel që duhet të adresohet. Ne kemi ngritur shumë herë vepra penale dhe kemi shumë herë personat të tillë kanë përjetuar edhe një kallëzim penal nga angazhimi jonë dhe shumë veprime ndoshta kanë përjetuar edhe burgun prej ngritjeve të rasteve që kemi bënë. Por, çka është shumë e rëndësishme që ne i dimi askujt që nuk kemi të njëjtshëm pse po reagojmë dhe asnjëherë nuk na ka ndodhur që brenda stafit tonë që dikush ka pas tendencë ndaj një personit apo ndaj një institucionit dhe ta ngrismi një opinion publik. Për këtë arsye jemi shumë të pasur dhe për këtë arsye kemi një guxim publik që nuk hezitojmë askënd që të mos ta kritikojmë, edhe për këtë arsye kemi këtë besim. Për këtë arsye edhe jemi shumë të hapur dhe të diskutueshëm për çdo tematik. Shpesh herë partitë politike kur vinë pushtet thonë që ti je ke qenë apo je me këtë, por për neve çdo kush që është në pushtet është element i kritikës për ato të cilën nuk e merr parasysh qytetarin, nuk e merr parasysh të drejtën e një biznesit, të drejtën e një komunitetit përgjithshëm dhe ne do ta kritikojmë çdo pushtet. Edhe nëse do të ishte babaja im apo nëna ime, apo do të jesh një persona më të afërt të jetës time apo të anëtarëve të organizatës. Dhe për këtë arsye ne jemi dhe ku jemi në një besim të qytetarëve. Sot ka shetë se këtë partitë politike është pjesë e domosdoshme e jetës tonë. Ka ndodhur ose keni pasur rast që gjatë zgjedhjeve ose fushatave të ndryshme të ketë tentime ndryshme që kjo organizatë, në rrjeti i organizatës të ketë një anësim politik. Ka pas tentime të tilla? Them drejt partitë politike gjithashtu tentojnë me marrë një grup të interesit të tyre. Sepse është rrjet mjaft i madh dhe keni shtrirje të madhe. Edhe ne shtimin në 7 komuna. Them drejtën, ne kemi shok
meq brenda partive politike, shpesher diskutojmë. Por mos me qenë shumë jashtë politikës, shpesher në gjatë fushatës kemi parë që duhet një individ apo disa grupe të brenda partive politike, më mirë të hynë ata, se mos të hynë. Unë personalisht kom pas marrë një iniciativë para disa vite, që çdo parti politike t'i përzimi disa individ që t'janë mendim për me votu, sepse kemi besuar të ta, dhe parimisht ka qenë ashtu. Dhe kemi thonë që nëse unë do të propozoja për çdo parti politike, do t'ishte ky kandidat nga secila parti politik, dhe ato shpeshherë kanë fituar dhe kanë pas një guxim të tyre. Por jo të jemi një person apo të jemi një organizatë të mbështetemi një individ apo një parti. Por ne parimisht kemi shok meq në çdo parti dhe është mirë të flasësh për njerëz që thuhet që t'ja dish integritetin dhe t'ja dish imazhin për me fitu. Po asnjëherë nuk kemi pasur konkretisht për ta mbështetur një individ apo një parti. Dhe kjo është na ka e kemi rujt integritetin tonë dhe imazhin tonë, dhe për këtë arsye shpeshherë të qytetarët e kemi një vlerë të besim më të lartë se sa shumë organizata tjera. Gjithsesi, jashtërorit punës gjithë kemi miq nëpër institucione ndryshme dhe patjetër që duhet me diskutu për probleme të ndryshme. Po, ne kemi pasur raste kur brenda organizatës tonë kanë qenë ide dhe propozime që kemi njoftur që dy familjarë kanë qenë më një parti tjetër dhe do thotë që mund është më largu sepse është rutinë dhe jeta është lidhur mendimin edhe bindjen e vet politike. Para se me dalë të shëndetësia dhe arsimi që është temë javë diskutabile kohëve të fundit, po do me dalë të aktiviteti fundit që e keni bërë trajnimin për gastronomi. Si ka lind ideja, pse, qysh gjitha këto edhe qysh përfundoi? Ne në kodrë programët të në zhvillim projekte të ndryshme, të nevojshme dhe që janë në kërkesën e trive dhe treva, apo në përgjithësi të qytetarëve. Ne si organizat, apo si rrjet organizative qytetarëve net, shpeshherë i hartojmë projekte dhe prioritete me interesin e qytetarëve, në këtë rast edhe trive. Pse në ka orë kjo ide, them drejtën, vazhdimësi ne jemi duke interesuar që të përgatismi të rritë për tregun e punës. Ju e dini që në Kosovë më së shumë t'i ka nevojë për kuzhinierë dhe kuzhinierë profesional, dhe këta kanë një vlerë të lartë në shërbimet që mund të kryen edhe në fushën e hotelerisë. Ju e dini, besoj që opinioni gjerë është në djeni që ne kemi shpeshherë ballafaqohemi me kuzhinierë më të cilë ku shkojmë në për restorantat tona që e përsëritin një ushqim, ndoshta nuk është kërkesa me atë që është e përshkruar me atë në mënyrë sigurisht. Apo që na vi ai ushqim, dhe kjo është një shqetësim i madh dhe ndoshta shumë të shqetësuese. Por kemi vritur që ky komunitet apo ky sektor ka nevojë më shumë për këtë, dhe kemi parë që 33 janë shumë të interesuar të ndjekin këtë lami. Fal donatorëve, në këtë rast të Gizit dhe të programit JES, na ka mundësuar që si vjetë dhe vitin e kaluar të 33 të përfitojmë nga ky program. Dhe ne, si ide, kemi ardhur që i kemi përfshirë 4 komuna, vitin e kaluar kemi përfshirë vetëm një komunë, është Ferizaj, si këtë vetë i kemi 4 komuna. Po folë mbështetjes edhe të qendrës rinore është një partner joni serioz, që është një promotor kryesor i politika të tilla, dhe në këtë rast edhe të dashuria Ahmetit, që është një prej partnerëve tona. Dhe kemi ardhur që në këtë vetë çdo komunë të përfitojë nga 5 vetë, dhe aty në ty kompenzohet ushqimi u transporti, që ata të ndjekin në trajnimin për 3 muaj det dhe të dalin profesionista, dhe këtë e kemi bërë një marrëveshje me qendrën për aftësim profesional, sepse është e licencuar dhe akredituar që ata mund të certifikohen dhe pastaj kudo, jo në vetëm në Kosovë, por edhe mund në shtetet ndryshme të Evropës të ju njihet ai ndjekja aty në trajnimet, apo është i licencuar dhe i certifikuar. Dhe në këtë rast ne mendojmë që pas përfundimit të këtij trajnimit, që do të bëhen me disa masa brenda këtina trajnimit, do të përfitojnë dhe besoj që tregu i punës do t'i
do t'i merr shumë shpejti dhe ata secili nga këto pjesëmarrësit që do të kenë mundësinë e punësimit dhe ardhja e tyre deri tek punësimi do të jetë më e mirë se sa çdo fushë veprimtari tjetër apo sektor tjetër. Mendoni këto me zhvillohen nëpër komuna të tjera? Po, ne kemi për këtë arsye kemi shtrinë në 4 komuna, 5 vjet. Mendojmë që në të ardhmen institucionet dhe organizata tjera të morën një model të tillë që të përgatitin 33-at dhe që të përgatitem për mundësinë më të lehtë punësimit. Sigurisht ju si rrjeti organizatave reagoni për çdo problematikë që ndodh në shoqërinë tonë, edhe duke biseduar rreth gastronomisë, ne zakonisht sa mendon zot Rigazhi që ne po orientohemi shumë ndoshta me një profesion të caktuar dhe disa profesione që po kanë shumë mungesë, ato po rrin bosh edhe nuk po i plotson kërkush. Ju dhe ne besoj që përgjithësisht ballafaqohemi me kërkesat dhe nevojat e trive dhe përgjithësisht të komunitetit tonë. Ne kemi vërejtur që orientimi shpeshherë ka qenë i trive dhe treve në mënyrë të gabuar. Ndoshta shumë shpesh, po më fal që ndërpres, zakonisht tritë dhe trejtë kemi atë idenë që çështë do të më punu me një zyre dhe do të më pas punën e mirë, po profesione tjera që janë bazë kur siç është gastronomia, ka dhe tritime tjera që ndoshta janë shumë të nevojshme, i lojmë pak anash. Kjo është njëra prej çështjeve që ne jemi duke diskutuar. Kemi bashkërisht me Qendrën Rinore edhe Gizim në këtë vit është realizuar një projekt dhe ai ka pas mundësi zbulimi i mundësive tek trinjet. Ne kemi identifikuar që shumë tri paragjykojnë në vetvete dhe shpeshherë mendojnë që janë për të zhvilluar një profesion tjetër, kur qëndron një qëndrim tjetër apo një përgatitje tjetër brenda personave. Dhe kemi identifikuar, kemi bërë një kompani virtuale. Këtë rast Gizi është ai produkt, ai cilët është sponsoruesi i kësaj ideje dhe kemi vërejtë për herë parë është ka ndodhur në Kosovë kjo, po është që është bërë në Ferizaj, kur 33-at e kanë po mundësinë se për çka janë dhe çfarë mund të orientohen ata. Dhe ne mendojmë dhe është një konstatim i jonë që në Kosovë nuk kemi programe dhe kurrikula të një elementi të tillë që duhet që çdo shkollë, çdo nivel arsimor të ketë parasysh orientimin e tyre në karrierë dhe të lidhë me tregun e tyre të punës dhe me aftësitë e tyre që kanë. Dhe kjo është një emet, një dobësi dhe një mosgatishmëri e nivelit institucional për ta përmirësuar këtë problematikë. Dhe ne jemi duke menduar që të mirëmi shpeshherë me nivelin e maturantave që ata dhe ato të identifikojnë vetveten për çfarë orientimi duhet të jenë. Dhe por kjo do të pas parasysh që ka një kosto dhe ka një numër të madh të interesuar në këtë drejtim, por që duhet të ketë parasysh niveli i institucioneve komunale dhe Ministrisë arsimit që duhet sa më shpejt dhe sa më urgjent këtë rast të mirën me këtë fundamentarisë, sepse orientimi i çdo trijut dhe trejes ndonjëherë dhe shpeshherë është i gabuar me atë që ai e ka apo që mund ta ketë. Mandej kushton edhe shumë pasi që mundesh me përfundu një drejtim caktuar që e ke zgjedh, po mundesh me met edhe pa. Unë shpeshherë tash duke ardhur në misionin e juaj, kisha disa mjeshtër në banesën time dhe shpesh duke diskutuar me ta, thanë që ne e dojmë një profesion, ne kemi deshur një profesion tjetër, por për fat punojmë një profesion tjetër. Dhe aja që ka deshur me ata që ka bën, është një identifikim shumë i dalluar, sepse ata mendojnë që profesioni që janë duke kryer është më përfitues dhe pavarësisht se sa kanë ndjesh një profesion tjetër. Domthonë atë që kryejnë pe di më mirë se sa që kanë ndjesh. Domthonë ne jemi lidhur nga orientimet shpeshherë dhe familjare, të orientuar nga njerëz që kanë pasur apo që e kanë pasur si trashëgim, por ju ndonjëherë duke thënë që është interes edhe orientim jemi në këtë fushë, kemi pas raste që shpeshherë 33-at studiojnë diçka që vetëm për më thonë që s'po punojnë këtë fushë. Ne dim që mi thoni triut eja para 4 vite, me thoni eja tjetë kime qenë kuzhinier i mirë, ka zonë si banalitet. Tash mund të shikoni
në faqën tonë se më shumë kena pjesëmarrës femra se sa kemi djemë. Kjo është një dallim i madh. Edhe kjo është një humbje, një paragjykimi që ka qenë. Dhe shpeshher 33-at mendojnë që orientimi i tyre do të më qenë vetëm në zyre dhe duhet jetë vetëm në atë pozicion që kanë mundësi për me ndjej vetveten. Apo ndoshta i morën shumë lakmi administratës institucionale apo komunale, që gjithë lypin të punësojnë për institucione dhe asnjëherë nuk fillojnë diçka të mendojnë më kreative të vetë punësojnë apo të orientojnë në jetën e tyre që mund të kenë përfitime shumë të mëdha materiale se sa që ata e kanë një pozitë brenda institucionit. Jemi pak popull demel dhe kemi konstatuar këtë sepse në Ferizaj nga kompania virtuale që kemi hartu ose themelu, ka ndalur shumë vende të lira të punës, domethënë mbi 400 diçka vende të lira të punës për 7 ditë që është bën një ulëm tem, që besoj që ajo do të jetë më mira vende të lira të punës. Domethënë nuk kemi një popull që e dojmë gjithë pozitën ndoshta. E dojmë pozitën, po që nuk jemi një popull që dëshirojmë të punojmë aty ku ka nevojë. Ne jemi mësuar të kemi kërkesa, por nuk jemi mësuar të shkojmë të punojmë. Dhe ne gjithar mendojmë që niveli jonë për është me punu në vëtërzyre dhe me thonë për shkej këto dhe për dalë këtë urë. Dhe ne këtë rast shpeshere diskutojmë nivel vendi që Kosova ka vende të lira të punës, po nuk ka punëtor. Më qëndroj pas kësaj. Zotri Gashi, sa mendojnë që këto ndoshta vetë gjykimet që i kemi na për vitin ose jo, s'po punoj këtu se po mendon dikush kështu ose ashtu, sa mendojnë që mundet me i largu ndoshta financiarisht disa organizata ndryshme ndërkombëtare që në gjendje me kontribu për neve? Dua që të ndoj një provojë time personale. Une kam përfunduar edhe ekologjina dhe shkenca politike, por shpesher asnjëherë ekologjinë e dua, sepse dua që atë profesion të kontribuoj në mënyrë humane. Por asnjëherë s'ku morë pore për këtë punë që mu kompenzu për këtë profesion që e dush për tresht. Dhe ka orë përfundimi që ne çdo herë orientimi jonë dhe largimi i imagjinatës tonë ka ndikuar shumë herë dhe nga donatorët. Folë tyne, shpesh herë edhe janë zhvilluar, edhe janë ndërtuar, edhe janë krijuar shumë biznese. Ju jeni duke vërtetur që vitet e fundit çdo organizator duke mbajtur trajnime për vetpunësim ose ndërmarrësi, dhe kjo është duke rritur numrin e ndërmarrësve të Kosovës. Jo vetëm në një fushë, por në fusha të ndryshme. Keni parë shumë vajza që kanë filluar seriozisht mendojnë në vetpunësim, duke mos menduar që ata mund të kenë një rrogë dhe të ulën në një tavolinë dhe të ndjekin atë fushëtari, por kanë filluar që të zgjerojnë. Pi trajnimeve tona kemi pasur rastin që kanë hapur hoteleri, kanë hapur restorante ndryshme. Pi trajnimeve tona, duke i mbështetur spoku me një grant, me një trajnim së fillim, pastaj me një grant vetëm kompenzues ashtu, dhe kemi pas mundësinë që ai person është ose ajo persone është bërë një prej më e njohur në rrjethin ose në bashkinë e tyre. Këto ndoshta ndikojnë edhe kur një donator i huaj mbështet një iniciativë dhe në këtë rast vetë jap mundësinë e vetpunësimit. Para shumë vite, mendojsha që punësimi online është njëri prej çështjeve më të rënda që mund të ekzistojnë. Ne kemi në kuadër të projektit tonë On For All, kemi arritur që ti përzihemi disa trajnime që është dizajni grafik. Dhe këtë e kemi vërejtur si njëra prej çështjeve më të rëndësishme në nivel vendit, sidomos në regionet të tona, kur ka të bëjnë me punësim të drejtpërdrejtit. Dhe këtë rast jemi duke ndjekur e na duke zhvilluar këtë trajnim në komunën e Vitijës dhe kemi pasur një numër të aplikantëve të jashtëzakonshëm, shumë një numër të madh dhe mendojmë që pas përfundimit të trajnimit, aty në mion mundësi të punësojnë nëpërmjet Google-s, që është një mundësi më e lehtë dhe më e mirë. Kosti e kësaj është shumë e ulët, domthonë nuk ka diçka që ti hub kohën, po është një mundësi, një kompjuter apo një laptop, edhe një mundësi që ti të punosh, por tyrat janë shumë të mëdha.
Dhe kjo është një prej ideve që na kena menduar më gjerë dhe më latë të shtrimin e tek trit. Këtë rast kemi pas shumë tri dhe tri që janë të interesuar dhe femra kemi pas shumë të angazhuar në këtë ndjekje trajnimit dhe për fat kemi pas fotin para shumë viteve që angazhimet e tona dhe ndjekësit e trajnimit janë punësuar. Domthonë ka qenë ide dhe koncept që kemi shtrirë ne në rajonin tonë dhe shpesh herë diskutojmë që 33-ja kanë pas mundësinë, kanë qelë rrugën për me hap mundësinë e tyre. Kemi pas raste kur 33-ja kanë pas nevojë për të hartuar një dokument, dim që 33-ja nuk kanë njohuri për shkallësi të buta, një hartim, një dokument, një CV, një letër motivimi. Kemi pas raste për një çështje teknike ka u për konkursin, dhe kjo është një çështje që ndoshta duhet të diskutohet në nivel institucional, kodrat Ministrisë së Arsimit, pse nuk janë 33 nuk pas përfundimit të shkollës mesme nuk janë gjendje të hartojnë një CV, një letër motivimi apo dokumenta për të plotësuar që duhet të jetë me një konkurs. Dhe kjo është një prej dobësive që 33-jat e kanë një numër madh. Mos them me statistika, po është gjendje alarmante që shumë 33-ja nuk kanë një CV. Është kur ti thosh me CV-n sa çka është CV-ja. Ne kemi menduar edhe në 4 komuna do të kemi një trajnim 5 ditor për shkallësi të buta, si hartohet CV-ja, që bëhet, që shqelet një email, që do të më shkruaj një email dhe kështu me radhë. Tash pas gastronomisë që keni marrë, domethënë ka me qenë ky 5 ditor trajnimi apo keni me pas diçka më herë? Po, ne jemi duke marrë 2 trajnime aktuale, trajnimi për gastronomi, dizajn grafik në viti. Kena me mojtë për shkallësi të buta në Shtërps, në Ferizaj, Viti edhe Kaçanik. Pastaj do të kemi një panel të trive, që të kena me thirë bizneset dhe trit, kena me shkëmby përvojnë, dhe 33 mund të punëson drejt për drejt të ketë komunikim, të dialogojnë për vendet e tyre të punës dhe mundësia e tyre të jetë drejt për drejt. Këtë do ta bëjmë në Shtërps e shumë. Edhe që mënyrat për një iri ose eri me ardhë të ju morjen tua dhe me ndjek trajnimet e juve? Ne kemi faqet e tona, jemi shumë aktiv, sponsorojmë aktivitetet e tona për mi po 33-ja. Ka ndaj kriter diçka? Ne kemi, kriteri i aplikimit është nivel, një modul, një praktik që duhet jetë. Për shembull, patjetër ne kërkojmë që të jetë i lajmëruar te antipunësim, te Agjencia e Punësimit dhe të marrë vërtetimin, të bjerë një letër motivimi, një CV dhe kështu me radhë. Nuk është diçka që është absurde. Nuk është diçka që nuk mund të më bëti kosh, domethënë, po është ne kemi zyrat e tona, janë të hapur, janë disa aktivistë aty, që ne gjithherë zhvillojmë aktivitete kështu. Tash dalim te një sektor, 2 sektoret më të rëndësishme të vendit tonë, shëndetësia edhe arsimi që për momentin jam ngriv. Kam pa reagim nga juve, po flasim më gjërësisht pak për reagimin në sektorin e arsimit. Unë për hir të respektit dhe nderit që ne kemi dalë nga duart e shumë mësimdhënësave dhe kemi respektuar në maksimum gjendjen e arsimit si para luftës dhe pas luftës, duke përjetuar se si ata i kanë mësuar shumë 33-ja. Por nëse flasmi për gjendjen e tyre, është shumë pak shqetësuese. Nëse thuhet dojmë rritje apo barazim të koeficientit, ata është mirë me kërkuar njëherë uljen e pagave të dikasterëve të ndryshme apo se zyrtarëve të lartë të shtetit. Gjithherë flasin ata për qëndrimet e tyre që duhet të rritet rruga atyre. Po jo absolut të ketë një njënilizim vendi, me thonë, ta këshume ajtë që s'merë rrugë asë njëherë, e t'ja pëm një rrugë një të hyrë financiare, që sa është një vend pune, të japë mundësia tina që të kompenzohet s'paku me 150 euro, dhe kur t'ju gjinë shteti vend pune, s'paku t'jetë një orientim. Për këtë arsye, ne kemi shprej shqetësimin tënë që nga viti 2003, kjo fush, kjo sektor, ky komunitet, për që është të më mirë, ka pos rritit vazhdushëm. E thënë drejten, ma shumë se sa ka pos një fushmëtari tjerë. A mund të marrësh me men një inspektor që punon ora tina asë një nuk është me një oror caktun të punës. Dhe ka një rrugë 330, 320 e shumë nivel më të ullë të nivellit të punësimit. Fa përgjësia e ka, çfarë rëndësie ka, dhe pse së thuhet që ne t'i bom një nivel vendi.
një mësues me 4 orë merr 500, 460 dhe përgjegjësia e tij është shumë më e ulët se sa një përgjegjësie tjetër. Dhe natyrisht është një performancë shumë më e ulët se çdo zyrtar tjetër i vendit. Ne kemi nxënësat e tonë doli me performancën më dopt. Nuk dinë sa drejt po e them që nuk dinë as një CV po. Mësuesat e tyre nuk dinë as mirë me shkruan një fjali të mirë. Është merr një mësues kërkon me rrit pagën e tyre apo ti dhe ai nuk din mirë me shkruan një fjali pas një gabim. Është merr zotin dhe kërkon një nivelizim. Edhe keni dalë me bisedu për vazhdimsi unë personalisht dhe qëndrimi i avnit është për mja ullë rrogat në sektorit të arsimit, përderisa ata nuk tregojnë performancë, disiplinë. Ata duhet ju zhvillohet. Performancë, rritja duhet jetë në harmoni me performancën e tyre. Cilësia. Ne kemi asnjë proces nuk ka duke shkuar në arsim. Ne çdo herë jemi të bëjë që kemi rezultate të dobta, kemi rezultate të rritshme. Nuk kemi pas një rritje të rezultateve në sektorin e arsimit, kemi pas çdo herë ulje. Dhe them drejtën në turp se si ata e konsiderojnë vetin dhe se si ata mendojnë që me kontribu diçka duke bërë presion. Unë në javën e ardhshme do të marr iniciativë të kërkoj çdo përfaqësues të zbashku në çdo komunë dhe do të kërkoj atyre që të dalin në proces mësimi. Kam menduar që institucionet do ta luajnë një rol të tillë, ne do të bëjmë performancë kundër atyre dhe do të jemi shumë të vëmendshme që do t'i hulumtoj dhe do t'i monitoroj se sa ata kanë munguar në orët e mësimit të tyre. Nëse ai lyp të ketë kompenzim, besoj që se ka merituar një nxënës mos më shkojnë në orët e mësimit. Edhe dim se çka ndodh. Në çdo shkollë, në çdo vend të oborrit shkollët përdoret droga. Edhe ka kërkesa të veçanta se si me rrit koeficientin dhe si me rrit pagën. Në turp, kur ne dim shumë 3 edhe 3 ka nevojë për 150 euro. Dhe ne dim që shumë sektorët kontribuojnë më shumë se sa ata që punojnë. Dallimi është drastik, as gjysmën e normës së një punëtori nuk e plotësojnë këta me kërkuar një pagë ashtu siç e kërkojnë. Është turp dhe si thënë popull, është gjuna me lyp një rrugë të tillë. Dhe ne kuptojmë se angazhimin e tyre më shumë ka qenë moral edhe ka qenë shpirtëror se sa që ata kanë kontribuar gjithherë në këtë proces. Dhe them drejtën është turp se si ata që në bojnë qëndrime dhe këmë konsideru dhe kena konstatu që këto janë grivat individve personal dhe që do shta përfitojnë. Çdo mësues me pyetje individualisht do të kishin mendimin tjetër. Edhe në mënyrë hipotetike si mendon që të përfundoj gjithë kjo? Në aspektin e arsimit. Arsimi, mas pari, kryetarët e komunave do të bëjnë presion të drejtorat e shkollave dhe do të kërkojnë përgjegjësi për humbjen e orëve. Nëse greva ka parasysh ata është mirë në shkojnë paraditën të njohëm se ma ditën e bëjnë grevë dhe ata që paradite që janë të lirë në të bëjnë greve pas ditën e ndikim mësimi. Ka një reagim tjetër që ka thonë që greva në përvende ndryshme mund të zgjatet vetëm një ditë, ndërsa përfaqësuesit e asaj greve vazhdojnë me bisedime me qeverinë ose diçka të tillë, ndërsa puna vazhdon ashtu siç ka qenë. Te na është e kundërta. Përfaqësuesit e zbashkut nisën do me pas parasysh. Ata do me kërku që të depolitizohen edhe rekrutimi tjetë profesional. Këtë arsye me pas bërë greva ta në këtë arsye, në këtë çështje, në këtë pikë, këtë çdo qytetar kishim mbështetur. Ne do ata dhe ne si gjithë qytetarë do të me bë presion që rekrutimi në arsim apo tek niveli arsimtar duhet të jetë i pavarur, jo me shtim fare fesë e politika e partijak. Edhe në fund dëmi kryesor është nxënësi pa orë, edhe cilësia e mësimit shumë e dobët. Them drejtën është çështje më shqetësuese. Po të isha në ministër në këtë rast, unë dy çështje do kisha, ose do të kishim filluar mësimin ose do të kishim shpallur konkurs për gjithë nivelin e arsimit. Dalim te sektori shëndetësisë, si është e tekët? Ne monitorojmë shumë këtë sektor, më thonë drejtin jemi shumë të përkushtuar që të rritmi cilësien në shëndetësi. Me llogarit me ata me arsim, kanë mendoj që shëndetësia shumë më mirë se sa arsimin dhe kim pa shumë mjek dhe motra medicinale
kontribuojnë më shumë se sa që i kanë për detyrë. Por gjendja arsimit kanjëherë është e lidhur me politikën. Dhe këtë arsye kanjëherë vjen politika, ajo që ja hupi morzhin një miki. Ka mjek që punojnë shumë, ka mjek që s'punon fare. Ne kemi monitoruar shpeshherë, kemi ngritur shumë çështje, kemi ngritur në komision disiplinor shumë mjek, motra medicinale, edhe në vazhdimsi na tipo keni përvritur që kemi reaguar në disa herë për punësime. Kemi monitoruar disa konkurset e fundit dhe pas reagimit tonë janë përmirësuar. Dhe kjo është një gjendje shumë e mirë, besoj që në qytetësi duhet të rritet disiplina, duhet të marrë përgjegjësi nga përgjegjësit kush zgjidhet, sepse drejtorat e departamenteve apo klinika në këtë rast shpeshherë zgjidhen politikisht dhe shpeshherë ato pasojnë politikisht. Dhe kemi parë që ku zgjidhen drejtorat e klinikave të spitaleve të pavarur, domethënë që meritat, funksionon mirë. Për shembull, në komunën në Ferizaj, në regionin e Ferizaj, në spitalin e regionit Ferizaj, zgjedhën një drejtor i ri. Ka ndryshuar në mënyrë drastike gjendjen e një spitali të regionit. Dhe këtë vërtet që ka pas vullnet dhe është e domosdoshme ndryshuar një gjendje një drejtori. Dhe është përmirësuar gjendja jashtëzakonisht, shërbimet janë rrit mirë, përgjithësia është ngritur jashtëzakonisht dhe kanë marrë ndeshkime ata të cilët nuk kanë. Duhet të rritet paga mjekëve, kirurgëve, sepse është përgjithësi. Ne mendojmë nganjëherë vetëm në zot e në mjek. Me llogarit një mjek me një mësues kanë është budallaki. Thuhet populli. Këtë duhet më bëni një temë apo një dallim, duhet të keni përkushtim më të madh në mbështetje financiare në Kuvendin e Kosovës dhe duhet që të financohet në klinikat tona. Kemi mjek profesional, kemi mjek që punojnë në për shumë klinika evropiane, ndërkombëtare, dhe kur vinë në Kosovë nuk kanë një shtrat ku mund me bënë një operacion më thjeshtë. Domthonë ai kryen në Austri, në Gjermani, në Londër, nuk ka mundësi me kryen në vendin e tij. Dhe kjo është pak dëshpëruese. Nuk është në gjendje të tillë në qytetësisë ashtu siç thuhet. Është mirë kanjëherë me pa një pikpamje tjetër. Mjeku mësu për çdo det me të smut. Dhe pse dikush smuhet, mund ta kuptojnë gjendjen e çdo kujt që është. Por kemi gjenem të me lakin brenda mjekve, kemi që ka mjek që nuk e meriton me mbajtje mantillit. Po dalim të këto, dalim i pak. Sa mendon që është e drejtë që një mjek i tillë që nuk meriton me mbajt mantillin e bardhë dhe e harron shumë shpesh betimin që e ka bu, mu pezullu, faktikisht mu pezullu për një punë që ndoshta i ki krejt faktët edhe është faktike ajo që ka bu, pa marrë parasysh që ka bu diçka kundër ligjit ose kundër drejtave të personit, edhe në fund pezullohet, rroga e tij vazhdon edhe ai automatikisht e din që ka mu rikthy prapë në punë. Domethënë pezullimi baraz me pushim. Kjo është ndikimi politik. Për shka të thashë më herët që është një ndikim politik dhe njerëzit politik ka njerë i shuzën këtë autoritet. Nuk ka mëshirë në këse raste, nuk do të me pas mëshirë asë në raste tilla që është. Do të me reagu ma shumë në këtë aspekt? Ne kemi reaguar dhe vazhdim të reagujmë dhe shumë që një ka mjek të tillë dhe ja upi mosh me shumë mjekve tjerë. Po. Dhe ne kemi po në Çukukë, kemi reaguar, pëse së këmë klinikën temë, dhe nuk ta marrë nuk të ashtrinë në filan klinikë. Domthonë nuk kom shirë aty, ata nuk ka nevojë me ndjek, a me diskutua, me reagua, mos me reagu, sepse duhet të meritoj ata qysh e ka përjetuaj me atë reagim të tillë dhe kemi pas rrosën që kemi suspenduar mjek të tillë, kemi pas rrosën që kemi filluar hetimin e tyre, kemi pas rrosën që janë arrestuar mjek të tillë. Në rast të ndryshme në tërë Kosovën dhe unë mirëna shumë këtë punë me çështjen. Ka raste që në 2 natës, në 3 natës vizitoj klinikat e Çukukës dhe shpeshherë bëj reagimet rrepta ka mjekëve të tillë dhe motrat të tillë, nuk ka mëshirë ndaj tyre, as ndaj askujt. Por kemi pas raste kur mjekët nganjëherë e luajnë rolin e një politikanit, e një përfaqësuesit të cilën nuk e meriton as të ketë emrin e një miku. E fortit në thoi zatët të janë. Zotëri Gashi, të falenderoj shumë për kohën, besoj që kemi shumë gjëra për të bisedu, po kemi dalë pak jashtë edhe
minutazhit tonë. Unë të falenderoj shumë që kjo edhe na kish palosë gjitha këto aktivitete dhe reagime dhe gjithë këtë punën e madhe që ju po e bëni. Shpresoj që do të shihemi përsëri për aktivitete tjera. Faleminderit shumë edhe ishte kënaqësi shumë. Faleminderit shumë. Njëkohësisht, shikues të nderuar, ju ftoj që së bashku të ndjekim mendimet e qytetarëve pikërisht për dy sektoret kryesor të Kosovës, për mjekësinë dhe shëndetësinë. Faktikisht për shëndetësinë dhe arsimin, se çfarë mendojnë ata për këtë grevë, ju ftoj ta ndiqni tani.